Përshëndetje të nderuar miq, mirë se erdhët në jashtë kontrollit. Sot do të flasim për Kosovën, për dështimin e bisedimeve në Bruksel midis Aleksandr Vučić dhe Albin Kurtit. Për të folur për këtë kam të ftuar në Skype zotin Blerim Gashi. Ati. Mirë se erdhë Blerim. Kam të ftuar zotin Sebastian Zonja. Faleminderit për ftesën në Varaku. Sebastian. Kam të ftuar dhe zotin Endri Tafani që është bërë mik i shpesht i emisionit. Para se të nisim bisedën, do të shikojmë një insert, pastaj rikthehemi sërish në studio. Fatkeqësisht pas një takimi mjaft të gjatë, kryeministri Kurti nuk ishte i gatshëm për të ecur përpara dhe për të filluar një proces të besueshëm drejt themelimit të asacionit. Ai insistoi në vend të kësaj në formalizimin e njohjes de facto si hapin e parë. Më duhet të them se presidenti Vučić e pranoi propozimin e Bashkimit Evropian për zbatimin e marrëveshjes. Ai erdhi me një propozim tjetër, por në fund e pranoi propozimin ton. Ne u përpoqëm shumë, por për fat të keq nuk ishte e mundur të kalonin diferenca sot. Më duhet gjithashtu t'ju informoj se nuk ka pasur përparim në depërshkallëzimin e tensioneve në veri të Kosovës. Si kujtim të 27 shteteve anëtare të Bashkimit Evropian, të gjitha së bashku kanë kërkuar në mënyrë të paqartë, apo konkret për zgjidhjen e krizës aktuale. Janë ndërmarrë disa hapa nga Kosova dhe ne i mirpresim disa, por ato nuk përmbushin kërkesat e bëra për deskalim të plot. O, zoti Varaku, jashtë kontrollit ka dalur Bashkimi Evropian. Se çfarë ka ndodhur sipas jush? Çfarë ka ndodhur në Bruksel? Ka ndodhur dalja e plot jashtë kontrollit të procesit të dialogut nga dora e përfaqësuesit të lartë borën dhe kinse ndërmjetësuesit të asnjëshëm zotit Laqa. Tani këtu kjo çka ka ndodhur dje përveç që e vënon në ngërç procesin e dialogimit, si të tillë hup edhe besimin, natyrisht duke ndërlidhur edhe me deklarimet e mëpasueshme të kryeministrit Kurti, në relacion me kurzimet e Serbisë dhe pajtueshmërinë e Bashkimit Evropian ndërmjetësuesit në relacion me kërkesat e vjetra të Serbisë. Mos harojmë që kërkesat e ngjashme janë të kafshme, e që është kryekput ka të bëjë me asociacionin e komunave me shumicë serbe, respektivisht me themelimin e tij dhe draftimin e statutit bazës ligjore për këtë asociacion. Prandaj ky edhe kjo pak ka qenë edhe mollësheri apo nyje gordiane që nga fillimi, që nga ardhja në pushtet e kësaj qeverie në Kosovë në relacion me parimet e negocimit me Serbinë. Pasi që kjo është konsideruar dhe vazhdo të konsideruar si që pam dje, si përzirje në punët e brendshme dhe në regullimin e brendshëm të Republikës e Kosovës, ku Kosova okay. Në vend se të jetë subjekt negociues me Serbin, është bërë objekt negociimi, regullimi brendshëm. Pra ndaj edhe kemi këtë ngërç edhe këtë dalje kontroli, dalje nga menaxhimi të duarve të Bashkimit Evropian. Prandaj duhet presim një dinamizim, ta quajmë si kur më parë, të atyre të cilët me të vërtet mund t'i ngrejnë e negocimit e që janë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Pasi shifet nga largë që Bashkimi Evropian dhe mekanizmat e ti detyrues qoftë në aspektin pozitiv apo në aspektin e presionit të njashëm si që ka ndodhë deri më tani ndaj Kosovës, nuk janë efektive. E qartë. Endri, është lajmi mirë apo lajmi keq ajo që na vjen nga Brukseli dhe nga dështimi i takimit në Brukseli? Tani, për mendimin tim, lajmi mirë, lajmi keq. Lajmi më i keq që mund tjetë nga i takim është fakti që fajsohet Kosova. Do më thënë, në mënyrë, unë nuk kam parë ndonjëherë në marrëdhëniet ndërkombëtare, do më thënë që në mënyrë, po themi, eksplicite të hidhet faji mbi njërin nga bashkëbiseduesit në tavolinë. Zakonisht, deklaratat pas takimeve janë standarde, u bisedua, do flitet më tepër, etj. Dhe nuk vjet faji mbi atë i cili në tavolinë e ka bërë këtë veprim. Fakti që ata e vënë mbi Kurtin, këtë është njëna problematikat e këtij takimi. Unë këtë e shikoj më gjën më të rëndë në këtë takim, jo faktin që nuk u arrit rezultat aty.
sepse ky është një imazh edhe një pengesë, sepastaj ti do të krijoj probleme në hapat e mundeshëm që do të bësh, në politikën që do ndjekësh diplomatike. Dhe kjo është ajo që është më problematike që shohun. Një tashmë marrje, si thua, ne na duket sigurisht marrje krau nga ana e BE-së këto, në cilën fajsojnë Kurtin dhe duket sikur automatikisht rreshtohen me Vučićin në këtë rast. Pastaj për pjesën tjetër të se tha gaçi për këtë punë që Kosova kthehet në objekt, në një farë mënyrë edhe Serbia kthehet në objekt, domethënë të marrëveshjes ose të marrëveshjes dypalëshës, sepse mos harrojmë që Kosova juridikisht është për Serbinë, është pjesë e Serbisë dhe në sistemin e saj legjislativ të brendshëm etj etj. Pra Kosova është e përfshirë, kështu që në momentin që ti do njofosh pavarësinë e Kosovës, do kthesh dhe ti në objekt të ndryshimit të strukturës tënde të brendshme, domethënë do të heqësh pjesë në dorë nga një pjesë e legjislacionit, një pjesë e administrimit e pjesës tjetër. Kështu që në këtë drejtim nuk është vetëm Kosova e cila është objekt në këtë marrëveshje me ndryshimet që do bëjë, por është objekt edhe Serbia në ndryshimet që do bëjë. Shumë, Sebastian, shumë analistë përfshi këtu dhe zotin Gashi e konsideron që situata, të paktën me të çfarë deklaroi tani, e shikon situatën që ka ardhur në një qark të mbyllur. Domethënë jemi rikthyer në një rreth vicioz. A ka dritë në fund të tunelit politik të kësaj krize sipas jush, sepse kriza po riciklohet dhe ne po rikthehemi sërish duke diskutuar të njëjtat teza, të njëjtat problematika, të cilat të paktën unë prej 3-4 muajsh i kam diskutuar në këtë studio. Pra jemi po rikthehemi sërish në të njëjtën pikë. Cikli i krizave mund të përsëritet dhe është në dorën tonë si Ballkanas që e përsërisim apo nuk e përsërisim. Lufta në Ukrainë ka ndryshuar kontekstin gjeopolitik të sigurisë dhe të zgjerimit Bashkimit Evropian, çka është një çështje tetë e rëndësishme. Evropianët dhe amerikanët e kanë të qartë se ku duan të shkojnë dhe kanë marrëveshjen e Ori dhe planin franko-gjerman. Po ashtu edhe ne e dimë që duan të shkojmë tek njëja e ndërsjellë dhe integrimin në NATO dhe në Bashkimin Evropian. Serbia ndërkaq ka politikën e saj multivektoriale, mirë me Rusinë, mirë me Kinën, mirë me BE-n dhe mirë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Sa i përket takimit të fundit, Bashkimi Evropian doli me deklaratë dhe hodhi fajin mbi Kosovën. Pyetja është pse e hodhi fajin mbi ne dhe nuk e hodhi fajin mbi serbët. Duhet thënë së pari që cilat janë problematikat që ka që shfaq Bashkimi Evropian në raport me dialogun dhe cilat janë pastaj ato çka ne kërkojmë dhe sa mund të arrijmë. Së pari duhet të definojmë që Kosova ka të drejtë ketë frikë për implementimin e asociacionit, pasi nuk ka asnjë vend të fuqishëm në Bashkimin Evropian, po ashtu edhe amerikanët, cilët garantojnë me anë të një firme që nuk kemi Republika të Srpska të dytë brenda në Kosovë. Që do të thotë, nuk ke një angazhim zyrtar nga Departamenti Amerikan i Shtetit apo nga Brukseli që formimi i asociacionit nuk është cënim i integritetit territorial të Kosovës. Në këtë sens, ne arrim të kuptojmë që Kosova, me plot të drejt, po ashtu edhe Kurti, duhet të jetë dyshues sa i përket implementimit të kësaj marrëveshjeje dhe duhet të merren të gjitha hapat e nevojshëm për të garantuar që nuk cënohet integriteti dhe sovraniteti territorial i Kosovës. Në krahun tjetër, Bashkimi Evropian ka një problematik, pasi nuk e ka të qartë mënyrën e zgjerimit të Bashkimit Evropian në Ballkanin Perëndimor, se si ky rajon të bëhet pjesë e familjes evropiane. Vlen të theksojmë se kemi qëndrimin e Gjermanisë, që është brenda kuadrit procesit Berlinit, implementimi i këtij procesi dhe më pas bërja pjesë e Ballkanit Perëndimor në BE, dhe në krahun tjetër kemi deklaratat e Parisit zyrtar që thotë së pari duhet të reformohemi së brendshmi dhe pastaj do të shkojmë drejt antarësimit të vendeve të reja. Këto dy deklarata kontradiktore dërgojnë sinjale të ndryshme në Ballkanin Perëndimor dhe përkatësisht në vatrat e tensionit, siç është vatra e tensionit në Bosnjë, vatra e tensionit që është në Maqedoninë e Veriut midis partive opozitare dhe majorancës për votimin e ligjeve kushtetuese, po ashtu edhe në dialogun mes
Kosovës dhe Serbisë. Duhet theksojmë në këtë mes se Bashkimi Evropian është edhi qartë në atë çka kërkon. Palët, pavarësisht retorikës që përdorin, nuk e kanë kundërshtuar kalendarin që është dakordsuar në Ohër. Pika e parë e kalendarit është asociacioni. Pra Kurti është detyruar që të paraqesë draftin e tij. Mosparaqitja e draftit nga ana e Kurtit do t'i japi zë për herë më shumë qoftë Serbisë, po ashtu edhe aleatëve tanë, Amerikanë dhe aleatëve më të mirë që kemi dhe më të rëndësishëm strategikisht, po ashtu edhe palve negociatore që të kërkojnë, të sankcionojnë, të ndërmarin masa për të implementuar pikën e parë. Vlen të theksohet që pika e dytë pas kësaj pike është angazhimi i Serbisë që të mos ndikojë që Kosova të futet në të gjitha organizmat ndërkombëtare. Pra, kemi kalendarin që është dakordsuar në Ohër. Në krahun tjetër, vlen të theksohet se sekuencimi, të cilin Kurti e mori me vete për ta dërguar në Bruxelles, është një mënyrë e mirë, me anë të së cilës mund të shtyhet dialogu për të marrë garanci nga vendet të rëndësishme si Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Gjermania apo Franca, që nuk do të kemi një Republika Serbska të dytë brenda në Kosovë, por sekuencimi nuk është zgjidhje e problemit. Ajo që ka ne duhet themi është se francezët dhe gjermanët kanë rënë dakord me njëri tjetrin, francezët si një lloj protezheje e Beogradit brenda në Bashkimin Evropian dhe gjermanët si një lloj protezheje e Prishtinës brenda Bashkimit Evropian në arealin e sigurisë dhe politikës, këto kanë rënë dakord për të hartuar një plan dhe si Kosova, po ashtu edhe Serbia, e kanë bërë këtë plan franco-gjerman udhërrëfyes të tyre drejt integrimit evropian. Të gjitha piketat që ne do të nxjerrim gjatë rrugës do të jenë përvonesën tonë të përbashkët. Kosova ka të gjithë legitimitetin e saj që të thotë se unë nuk e implementoj asociacionin pa marrë garanci se është Republika Serbska numër 2, por ama ka detyrimin në bazë të asaj çka vetë Kurti e ka thënë të paraqes draftin se si do të shkohet drejt asociacionit. Blerim, deklaratat e djeshme të Aleksandr Vučić edhe Borrellit ngjanin si 2 pika uji. Çfarë ka prodhuar këtë realitet? A është paaftësia e Kurtit? Apo është fakti se perëndimi po mban anë në këtë dialog për arsye se kërkon të shkëpusë Serbinë nga Rusia? Në optikën tuaj, domethënë, a janë këta diplomatët perëndimorë pa anshëm në këtë histori? Është ndoshta pak mos të naive, po është papjekuri politike të deklarosh që do mos do këta janë të njanshëm. Edhe pse ashtu mund t'ingloj edhe ashtu mund duket, në diplomaci dhe në marrëdhënie ndërkombëtare, posaçërisht në institucionet evropiane, nuk besoj që mund të ketë hapësirë të shumtë për të manipuluar me interesa nacionale apo për të blerë, ta themi kështu kushtimisht, nga Serbia. Edhe pse është pak paradoksale se aty në negociatat në Bruxelles kishim 3 vende mosnjohëse dhe një vend i cili negocionte me njërin nga ato, Spanja, Slovakia, nga vjen ndaj Çakut në Porë dhe Serbia, e këndej Kosovë. Prandaj ka mjaft shumë koincidenca dhe indikator që tregojnë që së paku mund themi që Bashkimi Evropian nuk është mjaftueshëm i kujdesshëm dhe sensitiv për trajtimin e një çështje kaq komplekse që kërkon një përkushtim ma, do më thënës, ma profesional dhe ma serios ndaj procesit dialogusit e tijet. Pra ndaj mund themi që procesit si ti dhe dialogimit e Kosovës me Serbin, përveç që ka dalë në ngërç, dhe edhe nga deklaratët e Zotit Kurti, ndaj propozimit Bashkimit Evropian, ndaj kërkesës së Serbisë për sa i përket kurzimit për asociacion, e plason e qet në një pozicion të matit në shah, ta themi kështu, dialogimin ose krejt procesit. Do thotë nuk e vret, por e qet në pozicion jo fitues, sepse këtu është përtej çështjeve teknike, është kemi të bëjmë me mbamendje historike politike dhe kemi të bëjmë jo vetëm me marrëveshjen bazike në Ohër, ku nuk kam qenë së afërmi duke përcjellur aty në Ohër. Dhe kjo nuk është diçka rishtas, dialogu është nga 2011-a. Problemi, ta themi kështu, është që Bashkimi Evropian me mekanizmat e tij të detyrimit
të cilat është e dukshme që nuk janë të mjaftueshme posaçërisht për imponim, ta themi kështu, apo për presion pozitiv për realizim të marrëveshjes ndaj Serbisë, sepse ideja bashkimit evropian nga këndi natyrisht këmbështrimi im është të arrihet një marrëveshje për hatër të marrëveshjes. Ndërsa dialogimi dhe negociimi në kësi nivele bëhet për të aditur një qëllim. Qëllimi është natyrisht, edhe ka qenë që nga fillimi, të normalizohen marrëdhënie. Tani, normalizimi marrëdhënieve në mes dy subjekteve biseduese bëhet kur ka njohje. Njohje në aspektin e njohjes së ekzistencës dhe subjektivitetit të tjetrit. Jo njohje të, ta themi, proceseve si kurse targat, diplomat që janë çështje periferike, ta themi, sekondare. Problemi okay. Ma themelor është mos dëshira edhe mos vullneti, respektivisht vullneti dhe dëshira për ta minuar, shkatruar, sabotuar ekzistencën e Kosovës në procesin e përgjithshëm. Pra ndaj me këtë sërbi, me këtë mentalitet sërbë, e cila gjithashtu kesh përdor influencën e vetë dhe ta themi kështu forcën imaginare të vetë dhe nevojen që ta shfrytëzoj këtë momentum geopolitik të luftës në Ukrainë dhe të frigës së bashkimit evropian dhe pamundësisë së bashkimit evropian të ketë një zë unik, jo vetëm për zgjerimin, por edhe për atë çka konsideron me këtë pjesë të Evropës që është Ballkani, Evropa Jugëndore, në relacion me integrimin edhe me antarësimin e vendeve tona, gjashtë vendeve balkanike, e shfrytëzojmë për mrekulli. Duhet zgatur dorën dhe duhet thënë që Serbia është një lojtar i jashtëzakonshëm i keshpërdorimit të sentimentit edhe frikës që është mbjellur dhe e rentabilizon, e materializon këtë bashkëpunim ushtarak o politik me Rusinë dhe Kinën dhe mjetet financiare të bashkimit evropian dhe frigën amerikane që mund të del eventualisht Serbia nga orbita ndikimit edhe interesit euroatlantik. Pra ndaj, këtu është stresa fillestare e problemit që ka bashkimi evropian kundrejt dialogu si të tijet, po, jo vetëm Kosovës. Kosova, dhe Zoti Kurti nuk e ka nxjerr në pah problematiken edhe mos dialogimin, por mos principialitetin apo jo parimsin e dialogimit deri me tani. Dhe natyrisht që kjo është e dhimbshme, pasi duket është e tejdukshme që ka probleme në bashkimin evropian për ta perceptuar një kryeministër i cili sikur më parë ka legitimitet nga qytetarët e vet, nga trupa elektorale e vet, e që është mbi 51% e trupës elektorale kosovare, që të hecet përpara mbi parime krejt tjera, mbi parime të integritetit, sovranitetit dhe dinitetit. Tani kur flit, prandaj është jo teknike kjo, është let të kurthohemi në shpjegimet apo në analizat akademike, ta që e kështu kushtimisht, në atë që kush ka përshkallëzuar dhe kush ka depërshkallëzuar procesën, por në realitet ciklet zgjedhore nuk janë, si themi, tendence përshkallëzimi. Dërgimi i njësive policore në objekte komunale nuk duhet konsiderohet në logjikën e shnosh politike përshkallëzim. Do të tani edhe po ta bësh shqiponjën dy krenare konsiderohet si provokim. Prandaj në kësi pozicioni mos daljes është pështirë të gjesh një modus operandi me Serbin. Berim, Sebastian, kishe në një koment apo... Do të jetë ndaleshat të disa pika faktikisht të cilat i sho se janë duke u risjell në vëmëndje në medjet të ndryshme. Mësë shumë t'i ngjajnë si një loj fladitje e egoson dhe po të shkojmë edhe tek fishta, që shpesh herë ngrejmë si varg të ti, kur kemi probleme me bashkimin evropian që i themi moj Evropë, moj kurva e motit. Zakonisht kemi humbur në diplomaci për balë Evropës dhe sot unë do të përgëzoja Kurtin për qëndrimin e ti, është një qëndrim me të vërtetë, si që tha Zoti Gashi, krye lartë, kemi një loj diplomacie tjetër, ndryshe nga një lloj diplomacie që ka qenë me Thaçin dhe me Zotin Mustafa. Kjo lloj diplomacie do të shohim se sa fryte mund të jap, por në krahun tjetër argumentet që jepen janë ne me këtë lloj diplomacie kërkojmë ndryshimin e kuadrit
negociator, e ka thënë Kurti, në gjatë fushatave të ti, nuk ka ndryshuar kuadri negociator, do të çojmë dialogu në plan të 6 apo të 7, dialogu është prapë në plan të parë, ne nuk e zbatojmë asociacionin, asociacioni prapë është temë qëndrore në dialog, ne nuk duam që t'je Boreli i cili është spanjol, apo t'je Lajçaku, si emisar special i cili është slovak që nuk e njohin Kosovën, e ka pas njohur më herët Britania e Madhe, është mbështetëse e madhe e pavarësisë Kosovës me baroneshën Catherine Ashton, dhe sërish aty kemi në 2013-ën kemi marrëveshjen e asociacionit. Pra në një lloj kuptimi, këto janë argumente që mund t'i përdorim për të flladitur egon ton si shqiptar. Kur ulemi me ndërkombëtarët, kur ulemi me aleatët, ajo që Zoti Gashi e quajti akademizëm, ajo është e duhura sepse do të ulesh për të diskutuar për çështje të rëndësishme. Në qoftë se do të ulemi për të bërë show dhe do të ulemi thjesht për të shkuar drejt takimit të radhës pa thënë asnjë një lloj gjëje, do të shkojmë drejt izolimit, vlen të theksohet se së fundmi kemi izolim qoftë të Kosovës, qoftë të Serbisë nga takimet rëndësishme ndërkombëtare. Serbis mund t'i volis një gjoja atil, sepse ka ditur dhe luan politikën e saj multivektoriale, nuk e ka synim bashkimin evropian, si që ka thënë, ka synim thjesht fondet e bashkimit evropian. Ne si shqiptar duan bëhemi pjesë NATO-s, ne si shqiptar duan bëhemi pjesë e bashkimit evropian, ne si shqiptar jemi në aleancë me shtetet e bashkuarat Amerikës, dhe ne si shqiptar duan të avancojmë më tej. Ka dy mënyra për të shkuar, procesi normalizimit brënda bashkimit evropian, dhe procesi, një proces tjetër cilin ne mund të duam të ndryshojmë parimet. A kemi mundësi në Zoti Gashi të ndryshojmë parimet e dialogut në Bruxelles? Sa mundësi kemi që të ndryshojmë këto lloj parimesh? Dhe cila është mundësia që ne të shkojmë dhe të ndryshojmë negociatorët dhe të ndryshojmë krye diplomatin e BE-s Josep Borrell? Endri, po. Mund të shtoj Endri diçka Blerin, pastaj do kesh gjithë kohën. Patjetër. Atëherë ta kalojmë çik më tabanche muhabetin. Dihet kush është problematika e Kosovës me Serbinë. Do të thonë Serbia do ta njohë Kosovën. A ka mundësi Kosova e vetme ta kryejë këtë gjë? Pra, a ka mundësi Kosova e vetme ta detyrojë Serbinë që ta njohë? Jo. Normalisht duhet një presion nga ndërkombëtarët. Që ky presion pasaj që duhet vinë ndërkombëtarët, duhet vinë në shkak për shkak të një interesi duhet të kenë ndërkombëtarët e ty dhe ti duhet të gjesh aleat që të kesh interesa përbashkëta edhe ti po themi në një farë mënyrë të detyrosh ata të veprojnë për interesin tënd nëpërmjet kësaj aleance. Ky është i problem që unë këtu e shikoj problematikën te Kurti. Domethënë problemi i mos bërjes së aleatëve përkundrazi i kundërvënjes ndaj aleatëve. Dhe në rast konkret që po kapim rastin fjalë. Akoma dhe sot e kësaj ditë për shembull nuk janë zhvilluar zgjedhjet në veritë Kosovës, megjithëse është rënë dakord paraprakisht që të bëhen zgjedhjet parakohshme. Është gjetur mënyra më e gjatë për t'i rënë për të çuar vendin në zgjedhje përkohshme nëpërmjet të bëj një peticion mbi disa firma të tjera, kur mënyra më e thjeshtë do ishte që ata katër kryekomunar të japin dorëheqjen, në momentin që ata japin dorëheqjen, normalisht hapet rruga për zgjedhje të reja. Pse po e them këtë? Po e them këtë sepse njerëzit nuk janë budallë. Edhe ata që janë në BE nuk janë budallë. Kur ti zgjedh këtë rrugën më të gjatë për të kryer një veprim të cilin ti e ke marrë përsipër për ta bërë, pra ti ke pranuar, po themi që do bësh zgjedhje parakohshme. Ka qenë një takim që është bërë në Korrik, më sa më vonë, në cilin u mor përsipër që do bësh zgjedhje parakohshme, ti zgjodhe këtë që ishte rruga më e gjatë, kur kishe mundësi ta bëje me një rrugë më të shkurtër. Mos kujto se ata janë budallënë dhe nuk e kuptojnë që loja jote është që ti praktikisht po e shtyn këtë çështje. Dhe nuk mund të thuash, unë nuk mund të kërkoj dorëheqje, sepse ishte një deklaratë dje nga zyrtarët vendosës që thoshin ne nuk mund të kërkojmë dorëheqje kryekomunarëve sepse ne jemi vend demokratik. Të kërkosh dorëheqjen e një zyrtare nuk s'ka lidhje fare me, është gjë më demokratike që mund të ndodhë, e sidomos kur duhet për interes të vendit. Është interesi kombëtar në rast të parë, i cili
të detyrojnë ty që ti thuash, shiko, kemi këtë marrëveshje që Kosova të ecë përpara dhe mos ketë probleme me aleatët, ti duhet t'japësh dorëheqjen, valla. Dhe ai le ta japë dorëheqjen. Pastaj nëse ai ka më shumë dashuri për postin sesa për vendin, ai mund të mos e japë dorëheqjen dhe ka mënyra të tjera për ta detyruar atë që t'japë dorëheqjen ose që të shkarkohet. Por nuk mund të thuash, unë nuk mund t'i kërkoj dorëheqjen tjetër sepse është i zgjedhur demokratikisht e të tjerë e të tjerë. Domethënë kjo gjë që po bën ti, mos kujton se nuk e shikojnë ata të Evropës dhe shikojnë që ti je praktikisht nuk po bën gjë dhe po merr kohë duke shtyr procesin. Dhe kjo që ndodh e bën ata që të shikojnë me një sy tjetër dhe syri tjetër pastaj shfaqet në ato deklarata që bëjnë. Po çfarë pjesës së tyre? Tafani, çfarë merr në këmbim atëherë Kosova nëse kryekomunarët e Veriut japin dorëheqjen më njëherë? Nëse në negociata ka kërkesa, ka dhe zbatime, ajo tregon seriozitetin. Çfarë ofrojnë BE-ja, NATO, amerikanët, serbët, sepse ti po shkon në zgjedhje, ti po e shtensionon situatën, po i tërheqë të gjitha forcat policore, po i bën të gjitha kërkesat e tyre. Jo, nuk po i bën të gjitha kërkesat. Më fal, një sekundë. Ti e di shumë mirë që në veri të Kosovës ka grupe të armatosura, e dini shumë mirë që ka Wagnera, e dini shumë mirë që ka afër në Rashk, është në Nish, është baza ruse që dyshohet për baza gjenturore në Nish. Nish është në Kram. Po si organizata terroriste? Tani të gjitha këto ekzistojnë edhe nëpër raporte ndërkombëtare. Tani Veriu është një zonë që ka pasur gjithmonë tensione, është një zonë e cila ka pasur kontraband të artë, është një zonë e cila me kontraband ka furnizuar grupet armatosura. Çfarë më premton ti si organizatë ndërkombëtare e rëndësishme, si aleat etj etj, që Serbia nuk e tensionon sërish situatën e saj me vektorët e saj në veri? Tani, nëse bëre pyetjen. Çfarë lidhje ka roli kryekomunar me grupet terroriste që janë atë? Sepse kryekomunarët Po Verim, sepse ti jap përgjigje shumë thjesht. Problemi i kryekomunarëve nuk është problem i sigurisë në Veri. Edhe vetë Kurti nuk po e thot për problem sigurie, po e thot për problem demokratizimi e whatever proceset demokratike që janë aty brenda. Nuk e shtron, sepse ata kryekomunarë që janë aty nuk është se kanë ndonjë efekt në këtë. Grupet që janë strukturat paramilitare të Serbisë, të cilët janë një organizëm tjetër, paralel, është strukturë paralele. Kryekomunari nuk është strukturë paralele, është strukturë e shtetit Kosovës. Kurse ato që janë të tjerë, janë struktura paralele, dhe ti duke zgjedhur kryekomunar me, në atë vënd, duke qënë se shumisa janë serb, normalisht do jetë dhe kryetari serb. Pra, kur ti kryon një strukturë të shtetit të Kosovës aty, është struktura e shtetit Kosovës që e kryon në kundërvënjë me ata Wagnerin dhe pjesën tjetër. Pra është pozitive për ty, ta bësh këtë veprim. Ta bësh, po, unë po flasë nga ana parimore, pasaj kalim në ana praktike e gjësë, po desh. Dhe pastaj... Ana parimore kemi problem parimore, se nuk është shtu. Që e shikojmë edhe nga këndi profesionale, nga po, që duke parimit në mërë, shne e me pushteti lokal kesh ka që nënci. As arrestimi i zotit Belerin e Imar nuk ishte rëndësishme, por shif që ka bërë i Greqia me presion. Që mund të ushë përshne me pushtetin lokal edhe mardhenet në shteteve. Këtu është simbolika. Simbolika ndojerë është e rëndësishme dhe sovranitetit simbolik. Pikërisht. Po është rëndësishme për me rujt një fatë dignitetit e që është ai percepimi i prezencës e forës së ligjit në shtetit. Nuk po thot njëri i humbe dignitetin. Po thot njëri që të veprosh në mënyrë të zgjuar. Atëherë, në momentin që... Besoj që nuk e ke. Shqip janë, ka moti ekspert, ta që aqojmë shtu pa modesti, i pushtetit lokali, i qeverisis lokale, dhe kam qenë një kohë dhe këshqiptari jashtëm nga UNDP për pakicat me shumë prezencë timen me vitet të tëra në Veri. E njohë në thelë Veriu. Do dhëtë një akteret të tëra. Kur thua që këta nuk janë të lidhur me ata, këtu është problemi parimor edhe akademik, edhe profesional, edhe... Zoti Gashi, një pyetje. Si mund të shkëputet influenca serbe nga Veriu i Kosovës? Është asociacioni një prej zgjidhjeve, si që thot Gabriel Escobar, si që tha në konferencën e sot me Catherine Ashton, në mos dëgohem, apo Filip Riker, pra ti heqim
Serbis, një nga motivet dhe një nga arsyet që ajo përdor për të influencuar mbi Kosovën se serbët shkelen në Kosovë. Është asociacioni një zgjidhje me që ju keni punuar në veri dhe jeni më nga afër? Tani pritet të jap përgjigje sepse më bëri pyetje për lidhjen. Nuk ka lidhje asociacion të tillë. Unë po ta bëj diçka. Prandaj du ç'a mund të them këtu është pikrisht forma për ta nxjerr influencën, për ta shkputur influencën e Serbisë nga veriu, po që është krijimi një mekanizmi i gjithë përfshirës i cili do të prezantonte apo përfaqësonte interesat e serbëve lokal qytetarëve të Republikës së Kosovës. Por kjo prap, sado që mund duket e rëndësishme, kjo kalon në absurditet, dhe është paradoksalisht absurditet në vetvete, sepse po të lexohet kushtetuta kosovare, pako e Atisari, edhe tradita institucionale demokratike e krijuar në Kosovë. Atë nuk kërkohet, si themi kështu, shumë njohuri edhe hulumtim për ta kuptuar që është e jashtëzakonisht mos ndër më të mirat në botë. Për mbi përfacim, do të kemi mbi përfacim të 3% sërb, në jo vetëm nivelin lokal, ku ata kanë, si më thënë, ka pas pushtetin e përgjithshëm. Si mund ta zgjidh, dakor, mund ta përshkruajmë si soi. Kemi vende dhe ulse që parashikohen për serbët. Kemi diskriminim të jetë pozitiv për këtë minoritet. Si mund ta zgjidhim? Sepse kemi rënë dakord në 2013 për asociacionin, Kurti ka rënë dakord në parim në Ohër sërish. Si mund ta zgjidhim? Çështja është si do të shkojmë drejt zgjidhjes. Ndërkohë të amerikanët dhe evropianët e kanë në rend të ditës asociacionin. Serbët e kanë po ashtu, po të përçkuar të pyetja e Zotit Varaku, e kanë në rend ditor. Ne si do të zgjidhim? Qfar kundër argumentit do të nxjerrim? Cili është kundër propozimi që do të bëjmë? Pa plot kundër argumente, po ideja nuk është për të shtyrë me aleatët, kush është i drejti dhe kush është i mençuri dhe shifë ne njojë më të mirë dhe pasi më pajtojmë me kolegën para prak, e si le dhanë e du gjenë gjithi. Në qështë e shikojmë nga këndi progresiv, atër pikrisht kjo është gjithja dur, sa do që mund do këtë e qëdishme, por është gjithja dur, shifë e kemi hotë bruku para se të tërtiste, i cili kanë dërmisuar marveshen drejtonit dhe krimin e entitetit të quajtë Republika Srpska në Kosni, i cili thotë po ta dhja që do të kryojë një monstrum i tillë, nuk do të bëja presion mbi Alija Izetbegović. Pastaj kemi akordet e Budapestit të vitit 1996, të hyra në Donjzani, në garancion nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës e Mbretëria e Bashkuar, mbi pavarësinë dhe njohjen e pavarësisë, sovranitetit dhe integritetit territorial të Ukrainës nga Rusia. Kërkesa ruse ka qenë të dorëzohen bombat atomike, nukleare, këto nga Ukraina. Gjë të cilën Ukraina ka pranuar në shkëmbim të njohjes së sovranitetit, integritetit territorial të saj, nën garancion të Shtetit Bashkuar të Amerikës dhe Britanisë. Pe shohim çka po ndodh në Ukrainë me këtë garancion. Do të thotë me këto akorde. Prandaj rruga para është kemi asociacionin, nuk është problemi, nuk është asociacioni apo draftimi një statuti, gjë të cilën zoti Kurti edhe ka afruar. Problemi nuk është edhe me ato që pajtohet me kolegen për aplak, to zhagitjet strategjike për të nxjerrë optimalin apo maksimalizimin e kësaj që në diplomaci quhet me rejep, kozën efekt. Do thotë nuk koshte natyrshme, logjikshme, gjithmonë të japësh, do të të marrësh si kundërpesh. Por para se gjithasht problemi i vërtetuar, rivërtetuar, edhe frika e arsyeshme, jo e pa arsyeshme paranojake, por e arsyeshme duke njohur Serbinë, duke ditur kush e udhëheq, duke njohur mentalitetin dhe çka ka për Serbia si fajtor kujdestar, edhe si satelit rus në Balkan, prandaj problemi nuk është asociacioni, sepse nuk është. Sepse kemi Zoti Gashi, edhe Serbia nuk e do asociacionin sepse i ikin argumentet, sepse në kushtetutën e saj e ka Kosovën e do të tërën. Tani çështja është si do të dalim nga gjithë ky qertull ku jemi futur. Kjo është pyetja që duhet i drejtojmë vetes. Sigurisht ta kuptojmë që frika e arsyeshme edhe rivërtetuar me sajer, është te prapavia e arsyes e kërkimit të asociacionit. Do të jo paranoja, po frika është arsyeshme sepse ka tendencë dhe intencë evidente të strukturës shtetënore sërbe, të përgjithshme, nga akademia, kisha ortodokse dhe të tjera, për secesionizëm, për shkëputjet e veriut.
përprishje të integritetit territorial. Si dhe dhe natyrisht që asociacioni përdoret si pretekst. Dhe nuk ka sërb vetëm në veri, ka sërb edhe në komunat jugore, në Shtërce, në Kraçanic, në Ranilug, në Novobër. I ke edhe 6 komuna, edhe 5 komuna tjera me shumicë sërbe në jug, të cilat funksionojnë kryekëput me kushtetutë dhe ligjet të Kosovës. Dhe nuk kanë ankesa madhore, dhe nuk do të shkëputën. Po t'i pyrës është realisht, nas nuk do të bashkangjitë në këtë asociacion. Sepse kjo asociacion, friga është se do të përdorët si mash për secesionizëm. Si që e kemi rastin në Republikën Sërbe. Dhe problemi nuk është ati i për të asociacionin. Por problemi është, edhe nuk është problemi në qka të shkëmbejmë dhenjen e asociacionin dhe i servis. Problemi është si të parandalojmë dhe si të demokratizojmë dhe të parandalojmë hegemonin e hapur në këtë rast Sërbe që do të përdor veriju, respektivisht asociacionin me kompetenca ekzekutive që në një dit të gëzuar pastaj ta shvilcoj për secesion, për ndarje. Kjo është, besoj, emërues i përbashkët i kësaj zhagitje të pranimit të asociacionit, sepse po të shikohet propozimi Kosovarit Zotit Kurti ditën e djeshme, në pikën e 5 dhe të 6 të planit të sekvencimit, planit implementues, shqipet që ka interesim real për krijimin e draft statutit që është baza ligjore asociacionit, që në fakt është asociacioni në teren, në praktik, por jo me kompetenca ekzekutive, sepse është e pamushme, nuk e duron dot kushtetuta kosovare, sepse është unitare. Tani, në që se veqirojmë, të androjmë regullimin kushtetus të Kosovës për akomodimin e dëshirave dhe kërkesave sërbe, dhe mund tjetë, mund të bëjë dikush. Por kjo kryeministë duket që nuk do të bëjë. Endri, ka një koment, Endri? Për këtë, jo, po thoja diçka me, se e kam për atë punën e zgjedhjeve të parakohshme në Kosovë. Dhe më thënë, letë themi që është proces demokratik, por në momentin që ti, si qeveria e Kosovës, ke marrë përsipër, që thuash këtu do ketë, edhe ke pranuar që do ketë zgjedhje të parakohshme, pra, në një farë mënyre, legitimiteti i atyre që janë në detyrë, ka rënë. Pra, po, dhe e thua, kanuar, po t'i punti këtë. Po, dhe... Nuk mund është legalitetin ta sanktifikosh tani, në shpëtë legitimitetin. Prit, pasi, një sekunda. Në legitimitet... Kam legitimitet të vogël, po ata para prakës ka pas ish. Dhe, tani... Shko problemi. Në unë po them... Nuk është një funksional. Unë po them për tjetër gjë, për që e kam fjallën. Ti e duke umbrojtur, me anën ligjore të gjës, pra unë po shikoj këtë pjesën ligjore se si do jetë, unë po të flasë për parimin kërësor. Dhe derisa po thua që Kurti është duke me parime, normalisht në këtë rast parimet nuk është po i zbatojnë. Si për parimi parë demokracisë, a është rullo vlo? Atere, parimi parë demokracisë, parimi parë i demokracisë njerë... Demokracia për asë gjitha është procedurë, pa tjetër. Jo, demokracia nuk është procedurë, po... Demokracia nuk është procedurë, se procedurë është dhe diktatura. Bile, diktatura është procedurë më egrë se së demokracia. Sa për dhjenë i dhënë. Kështu që e kam fjarën tek parimi. Në momentin kur ti thua që do e bëj këtë pun, pra do bëj zjedhjet parakoshme, pse e duke e thënë këtë pun? Ti e duke e thënë këtë pun, që të marrës parasysh kërkesat e aleatëve tu dhe mos të prishësh aleancën, apo jo? Dhe në këtë moment, atëherë në këtë moment kur ti thua, si shenjë shtirbesimit dhe gut që quhet, edhe mund të shkohet përpara në kërkim të rrezikut. Dhe pse e thash këtë gjë? E thash këtë gjë sepse ti për ta detyruar tjetrin që të vinë në kushtet e tua, duke qenë se ti nuk ke fuqi vetë si shtet. Ti të duan aleat. Dhe në momentin kur ti i bën një lëshim të tillë një aleati, ti nuk do ta zvarrisësh atë proces siç po zvarritet në këtë moment. Dhe ai është dhe ata nuk janë budallin, edhe ne të dy nuk jemi të rritur për ta kuptuar që ai proces po zvarritet, jo mbledh firmat tuaj atje, kur është shumë e thjeshtë të thuash çuna për hir të Kosovës jetë ndorëheqën dhe nuk mendoj që ata janë aq papërgjegjshëm sa mos japin ndorëheqën se edhe me 100 vota janë zgjedhur, nuk është se ka qenë një plebishit i madh aty për. Pra, a zoti Kurti e asë institucionet kosovare janë
aq budala në mënyrë tani, un po them, në qo se Evropë nuk janë budala. Un po them. Duhet ta kuptosh kjo nevoja e kompleksit të inferioriteti. Nuk është kompleks inferioriteti. Që shka shpije nga Evropa është profesionale, është e aftë, dhe është demokratike, dhe ka një kuptim, edhe kjo është rezikshme. Nuk është, flem, në fakt, në këtë moment nuk fola fare për kompleks inferioriteti, unë thash, ke marrë përsi për një detyrim, për aleatët, apo jo, për zgjedhjet për akoshme, dhe mënyra më e mirë, më e thjeshtë dhe më e shpejtë për të bërë kjo punë, është, ti thuash atyre, vlezër, ne kemi marrë këto detyrime për hir të Kosovës, ju mund të jeni dorëheqën për hir të Kosovës, ose mbani atë poshtën e kryetarit aty me 100 vota, edhe na mbani peng edhe për X kohë, sepse dukemi si paktë dhe të japim zgjidhje problemeve tona. Ajo që shikon Evropa, ajo që shikon Evropa në këtë rast, është një zvarritje për kondon. Ta mbaroj se është pjesa e dytë. Sot i kujtë ministri i Republikës nuk është aliat. Shikoj. Në Kosovë, sikurse edhe në Shqipëri, janë vendet e pavarore dhe kozot shtëpije. Po pa tjetër. Natyrisht që aleat s'mund të bëhet kjo punë. Po pa tjetër. Po jo vetëm aleat. Po jo pa tjetër. Pasi ti e konsideron formën më të mirë. Se po thonë aleatët? Jo, nuk thash pse po thonë aleatët. Nuk e thash për këtë. Popullin të vendosë qka është më mirë dhe qka është e duhura. Unë po them... Në Kosovë është zoti Kurti, unë... jo ambasadorët a palatë. Më fali që unë nuk thash, unë nuk thash. E rije dhe formën e politikë bërjes së re parimore, ku jo që shka vendosën, mbos vullnetit edhe shka konsiderojnë kancelarit evropiane dhe butnore, që është e drejta dhe e duhur. Mund tjetë edhe e gabuar, mund tjetë e ngushme, mund tjetë e ndryshme vendimarja. Më fali, nuk po ta kundërshtoj këtë, unë më bëse nuk e kundërshtova këtë pikë. Unë thash tjetër gjë, unë thash, ti si kryeministër ke marrë përsipër për zgjedhjet parakoshme apo jo? Ke marrë një, ke dhënë një premtim të aleatët. Pajtom. Pse e ke dhënë këtë? Pse e ke thënë këtë? Kurse ka zgjedhur këtë? A, tani, unë pikërisht te kjo mënyra, te kjo mënyra është problemi, sepse kjo nuk është mënyrë parimore, ne dimë të dy fare mirë tani, mos e bë. Kjo është mënyrë për të marrë kohë, për ta shtyrë në kohë. Ka zgjedhur formë tjetër, shkojnë në zgjedhje. A, bra, tani, mënyra, tani, tani argumenti që ishte tani argumenti që tha dje edhe Borelli e përmendi dhe ishin fjalët e Borellit, mënyra më e mirë sa është ata të japin dorëheqje. Edhe Borelli është pronaris vërtet. 2 sekonda. Jo. Jo. Ai tha mënyra më e mirë për dorëheqje dhe përgjigja e deputetit vetëvendosës dje ka qenë ne jemi vend demokratik, ne nuk mund të kërkojmë atyre të japin dorëheqje. Me këtë teori që ne nuk mund të kërkojmë dikujt që t'japi dorëheqje, asnjë kryeminist në detyrë si kërkojmë dorëheqje se e ka votuar populli 4 vjet derisa të mbarojë mandati duhet të qëndrojë aty ai. Dhe nuk më duket se kjo është mënyra që ka vepruar vetëvendosja që vazhdimisht ka kërkuar zgjedhje të reja dhe dorëheqje nga kryeministat për të mirën e Kosovës po flas. Kështu që po që puna në ana parimore për të mirën e Kosovës, është mirë që ti kërkojë edhe atyre të thotë kemi marrë këtë angazhim për BE-n, për të mirën e Kosovës, mund të jepni dorëheqjen, mund të mund të A, dhe, tani, kjo gjë që po them unë, nuk është se nuk dihet në Evropë, nuk është se është në një gjë, që në momentin që ti ke marrë përsipër angazhimin. Dhe çfarë i kushton Kosovës, zoti Tafani, në qoftë se këto nuk japin dorëheqjen këtë javë, po e japin pas një muaji? Atëre, Kosovës në këtë rast, Kosovës në këtë rast, është defetizmi dhe kompleksi inferioritetit. Po se është kompleksi inferioriteti? Se është kompleksi inferioriteti t'ja për dorëheqjen? Imponon zgjidhjet e duhura të shpejta, sepse ka dëshirë të korë fitore në fund të karierës. Kush? Dhe tot ka pas sukses në dialogi. Jo, nuk është kështu. Unë kam në tjetër pikë. Zoti Gashi, sukses kam pasur, sepse marveshja e Ohrit është negociuar si nga Zoti Lajçak, po ashtu edhe nga Zoti Borel, pra kemi sukses të tyre, sepse ato e kam futur marveshje e Ohrit tek të si të Kosova, si të Serbia e kanë futur tek rrugtimi i tyre drejt bashkimit evropian, pra këto ato në dosjen e tyre e shënojnë si sukses, pra e kanë arritur suksesin e tyre në këtë mes. Pjesa tjetër pastaj është taktike jona për të fladit egon ton, por ato e kanë suksesin e tyre. Për të ndalur të kjo pikë. Pika që doja të ndalesha me Zotin Tafani është,
çfarë hum Kosova në qoftë se nuk e japin këtë javë dorëheqjen kryetarët e komunave, po e japin muajin tjetër, apo e japin në dhjetor, për shembull. Çfarë hum? Sepse nën masa është. Masat ato çështjet po i përmbush pikë mbas pike, cilat po kërkon i ka përgjysmuar trupat policore. Okej. Okay. Hmm? Po. Do të nisë një proces të zvarritur, siç e quajtët, siç e cilësuat, të zvarritur për dorëheqjen, e tyre. Dhe në këtë mes thotë do ta bëjmë ngadalë ngadalë. Tani kjo ngadalë ngadalë që kërkon ta bëj Kosova dhe në të njëjtën kohë kërkon që të shuaj apo të zhduk të gjithë organizatat terroriste që ekzistojnë veri Kosovës dhe cënojnë sigurinë atyre qytetarëve serb Kosovës, cënojnë jetën atyre qytetarëve serb Kosovës, cënojnë demokracinë atyre komunave në veri dhe në tërsinë e saj. Tani do ta bëj ngadalë ngadalë. Çfarë cënon kjo demokracisë Kosovës dhe çfarë cënon kjo sigurisë kontinentale, çfarë cënon kjo le të themi dinjitetit të Brukselit apo të Washingtonit, fakti që nuk e japin këtë javë, e japin muajin tjetër dorëheqjen. Atëre e kapim njëherë me punën e sigurisë. Nuk besoj që siguria në veri të Kosovës arrihet duke paksuar forcat policore apo jo. Se nuk do dali kryekomunari si sherif aty kur në Far West edhe do i vrasë gjithë kriminalët që do gjinë rrugë. Nuk ka lidhje kjo me atë që po them. Unë po them tjetër gjë. Unë po them ti ke marrë një detyrim dhe për sa kohë që të mbushësh këtë detyrim, ta ka bërë qartë Evropa. Për sa kohë të mbushësh këtë detyrim, ti do jesh nën sanksione. Dhe jo vetëm që nën do jesh masa jo sanksione. Sanksione sepse sanksione është. Po termi latinisht, whatever. Dhe përsa ko që ti nuk i bën këto, ti do që ndrosh. Po pra unë do i bëjnë nga dalë. Dhe do i dhe... Sepse unë kërkoj garanci që dal, Serbia, nuk, do... Serbia nuk tensionon veriun. Shiko, qëfar garanci është Serbia nuk tensionon veriun me faktin që unë jam duke mbledhur firma për krye komunarë? Sepse Serbia është vëndi i cili organizoj gjitha protestat dhe u plagosën 27 ushtarë të këforit, apo të nëzë, njëri prej tyre unë bikëmbën. Në qofse ka gudhimin që të tensionojnë atë far grade të gjithë situatën, e kupton që është fare e gatshme për të shkuar në përplasjet armatosur. Me kë? Hmm? Me kë? Me trupat e Kosovës. Trupat e kujt? Po, me Kosovës. Kush? Serbia. Natos, Serbia. Kemi shteti serb, shteti do të thonë. Po. Shteti serb, e para tani ti lejmë të shteti serb nuk sulmon. Shteti nuk e sulmon jo se ka frikën e kurtit. Dhe as të FSK-s, që ti jemi koshen. Po ka frikën e Natos. Dhe me kuadrin kushtetues, ajo 12-41 ishi garantuese e Kosovës, me 12-41 ishin është... Në mënyrë demokratike në përmjet policisë tasën? Tani, në mënyrë demokratike në përmjet policisë nuk mund të uftosh ushtrinë se ushtëria të mbytë. Kështu që në qosa i tjetë ndërhyn ushtarakisht, ti je i mbrojtur nga NATO. Tani, të të them... A është... Për të darë... Prit, 2 sekonda, që të vazhdojmë të kajo. Unë... Pushkën Sirpisa dhe kur ata ka post tankë se e nakin post Kalashnikova të mykur të kazamateve të shtëpisë. Po, shumë mirë. Dhe nuk dua të bëj, nuk dua. Po më vjen batuta, po më vjen shtatë të Kosovës. Shiko. Po më vjen batuta ato ndaluaj ju. Shiko. Ata nuk luftojnë Serbia. Respektin. Po enta është Kosova është edhe në të drejtën e saj, po edhe parimisht është në logjikën politike që me mjetet demokratike ta ruaj me asa di edhe mund pjesën e vet integrale. Po patjetër, po ende bëj një ndërhyrje. Po gërim, se për këtë punë kësaj. Ajo që un po them është, ti je duke kërkuar aleatulla, dhe ti kur je duke kërkuar aleat, ti duhet kur merr përsipër sa detyrime para aleatit, ti duhet i kryesh ato gjëra për të treguar sinqeritetin tënd në bashkëpunimin me tjetrin. Ti nuk mund të marrësh përsipër si do të them unë ty, ja, e, shiko se atë punën tënde, atë porosin tënde do ta bëj unë tani. Por tani do marr kohën më të gjatë për ta bërë. Ato më thoshti më, "Hë, si a, ma mbarovat porosin?" Po ja, prit se jam duke marrë me procese për të tjerë. Po po të them, kur ti merr përsipër për të kryer një detyrim, ajo është dhe sepse ishte pyetja çfarë gjen Kosovën nëse japin pas një muaji ose pas 6 muajve të tjerë. Kosova do qëndroj prapë si Delia Zezë dhe kur bëhet takimi tjetër i radhës do ja rikujtojnë ata dhe do i thonë prapë, më falni thonë ti e ke mbaruar atë pikën? Endri, elementin më të rëndësishëm që është shteti nuk është vetëm policinë dhe ushtri, po? Dhe vumë, dhe forcë.
legitime në këtë rast. Patjetër. Por është edhe percepcion, bindje, integritet edhe dinitet. Patjetër. Jam shumë dakord. Jam shumë dakord, po pikërisht për këtë pikë mund të bëj një kundër, mund të bëj një kundër për pyetje? Mund si ndërkohë objekt. Jo, ende. Tani shkarkoj se ashtu po kërkohet puna, sepse jo, po kërkohet, e ke pranuar. E ke pranuar. Në shmim dhe për shmim, sepse nuk mund ta njohësh sovranitetin e Republikës së Kosovës, po flas parë, se ti mund ta njohësh, dhe pastaj ti thua shit, i ke zgjedhur ata, por tani do i heqësh, se të them unë. Po këtë, më fali çik, 2 sekonda. Të themi kjo me që jam dhe për juridikë dhe di pak a shumë. Shiko, ka dhe i parim tjetër që është shumë, meqë po flasim për parime. Parim që ti të bëhesh kryekomunar me 100 vota, ti ore mund të jesh njeriu më, e kupton? Po nuk ke legitimitet. Nuk ke, ti je me procedurë, ti nuk po mbrohesh me legitimitet, ti po mbrohesh me procedurë, zotëri. Jo. Tani, o do flasësh për legitimitetin edhe parimin, ose do flasësh për procedurën, njërë nga dyja, zgjidhe merë. Po pse kundërshton njëra tjetrën, se nuk e kupton? Atëre, pse kundërshton? Problemi është ti e ke marrë përsipër si qeveri. Po, dhe do ta realizoj. Do ta realizoj. Po. Dhe në qoftë ti ke zgjedhur mënyrën më të gjatë të mundshme për të realizuar, po. Tregon që ti je duke e zvarritur qeverinë. Tregon që jam duke negociuar. Dhe e dyta, parimi i legitimitetit nuk bie ndesh për procedurën. Detyrimisht që mbas luftës dytë botërore, i gjithë debati mes konstitucionalistëve, hartit dhe shumë të tjerëve është pikërisht mbi këtë bazë. Për shembull, sa procedurale janë normat kushtetuese për të vendosur një lloj demokracie kushtetuese. Ky ka qenë debat në Gjermani për një kohë gjatë. Pra në themel të tij, në themel të saj, jurisprudenca, po aq sa çka një lloj pozitivizmi, proceduralizmi brenda vetes, ka dhe frymën le ta quajmë një lloj legitimiteti. Këto nuk bien kundërshtim me njëra tjetrën. Nëse zgjidhesh me 100 vota në veri të Kosovës dhe të tjerët nuk duan që të shkojnë për të votuar, ky proces është tetë legjitim. Pse nuk është legjitim? Sepse unë të gjithë qytetarët i kanë ftuar që të vinë dhe të votojnë, qytetarët nuk kanë ardhur për të votuar. Në këtë mes je zgjedhur me 100 vota, mund të shkosh në zgjedhje të tjera të parakoshme sepse i anullon këto zgjedhje etj. Por procedura është tërsisht legjitime dhe qëndron brenda të gjitha normave kushtetuese. A është kjo një objekt për diskutim? Kjo është bëj një pyetje. Në vitet 90 në Kosovë, Kosova e braktisi fare shtetin serb, nëse mbaj mendun. Ka qenë rezistenca paqësore. Nuk merrte pjesë në asnjë palë zgjedhje që zhvilloheshin aty, as për zgjedhje politike dhe as për zgjedhje lokale. Edhe nuk ka marrë pjesë. Dhe ne ankoheshim dhe thoshim që nuk merr pjesë Kosova sepse nuk njeh fshehtë. Legjitime. Ka strukturat paralele, lista serbe braktisi gjitha institucionet, tentativën për të kthyer në institucion paralel. Tani kur ne bënim këtë gjë, ne thoshim, vullneti i popullit të Kosovës, është të mos marrë pjesë në këtë drejtim dhe ne mbronim vullnetin ton. Dhe i thoshim ato zgjedhje nuk janë legjitime sepse bën në kundërshtim me 90% banorëve të Kosovës. Tani me teorinë tënde Slobodan Milošević ishte kokra e demokratit, sepse kështu i bie me 10% votave ai mbante pushtetin. Po, me 10% votave në Kosovë. Po si është vërtet? Është vërtet. Zgjedhjet në Kosovë, që janë zhvilluar në vitet që janë lokale dhe politike, nuk merrte pjesë në shqiptarët e Kosovës, ishin braktisur, kishin krijuar, a është e vërtet kjo? A është e vërtet që shqiptarët e Kosovës nuk morën pjesë në zgjedhje? Të kthehemi tek çështja. Derim, një pyetje, e gjithë kjo pafuqi e palëve për dalë në një, si thua, në një konkluzion për të çuar në një zgjidhje të konfliktit midis Kosovës dhe Serbisë, a mund të bëjë të mundur që nesër pas një kohe ndërkombëtarët të detyrohen të thirrin një konferencë, ndërkombëtarët e ta ndajnë këtë nëpërmjet një konference, sepse e gjitha kjo, thash, ne është një riciklim i së njëjtës krizë, i së njëjtës tipologji, le të themi, krize. A mundet që pas një farë kohe ndërkombëtarët të lodhen me ne, të thirrin një konferencë dhe pastaj ta ndajnë këtë në një konferencë?
kur po ndërkombëtarët është gjerë gjatë. Po besoj që këtu du t'ja e punë një emën të përveshëm partikulare që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Okay. Një veprim të tillë, si buldozher, mund t'a bëjë vetëm Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse ka dhe besimin, edhe për krajen, edhe aliancën burimore, gjenuine, në mesin e popullit shqiptar në Kosovë. Dhe prandaj besoj që ja ky zotria që është në prapavit zoti Eskobar, dhe shteti i tij, çaj përfaqëson, vetëm ia form për të ecur përpara në pjesën progresive, kem fjalën që të mirën bashkë Kosova dhe Serbia, është po u ndërhy sime që kanë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pasi shifët qartazi që Bashkimi Evropian, po që përfaqëson 27 vende, nga ato 4 nuk e njohin Kosovën. Prandaj kemi komplikime pas komplikimeve. Ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund ta bëjnë, tash a dëshirojnë ta bëjnë atë apo jo? Atë konferencë ndërkombëtare quaj aty apo ti sjellin palët në Washington dhe ti detyrojnë të themi kështu kushtimisht të nënshkruaj një akord pajtimi apo një peace deal, duhet parë. Unë besoj që deri atje nuk do vije. Unë besoj që do të ecet përpara dhe do gjendet një modus me cilin do të vazhdohet deri para, deri në pranverë të vitit ardhshëm, dhe atëherë do ta kemi një zgjidhje, optimale apo një realizim të fillim të realizimit të përmend. Viti që vjen është vit elektoral për Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju e dini çfarë do të thotë kjo? Do të thashë pranverë në fillim të vitit ardhshëm. Do të thotë në prill, në maj, ta themi kështu kushtimisht, mos japim datat sa. Por gjithsesi që forma për të ecur përpara është një presion i shtuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi duket qartazi që kredibiliteti dhe fuqia gjithsesi e Bashkimit Evropian në Ballkan tek shqiptarët, respektivisht në Kosovë, është e zbehur dhe ka një farë mosbesimi. Tani me vend apo pa vend, ajo mbetet për tu parë. Edhe është ire, po ndoj është sekundare. Për të kryer punë për pas është besimi, më fal zoti Gashi një sekond, sepse janë deklarata shumë, është zbehur besimi i qytetarëve shqiptar të Kosovës edhe minoriteteve tek fuqia gjermane në Ballkan, mendon se ka një gjë të tillë? Jo, thashte mendon se ka një zbeje të fuqisë italisë në arealin ballkanik? Kësaj kësaj që në Bashkimin Evropian quhet ambiguiteti pozitiv apo dy kuptimësia në çasje, mos ta lëndoj. Ishte një artikull përpara disa kohësh për këtë lloj ambiguiteti. Tani po ju pyes drejt për drejt, ka një zbehje të mendimit për fuqinë gjermane në Ballkan, pra që Gjermania nuk ka të njëjtën peshë që ka pasur, që Gjermania nuk është, le të themi, për dialogun, për vizat e tjerë e tjerë. Ka një zbehje të tillë, se kur flasim për Bashkimin Evropian, flasim për një tandem shumë të rëndësishëm Francë-Gjermani. Të dy bashk, franko-gjermanët, kanë negociuar marrëveshjen. Francezët, siç e thash në fillim, një lloj protezheje i Beogradit, dhe gjermanët një lloj protezheje e Prishtinës. Ka zbehje të fuqisë, të iluzionit, a nuk e di se si mund ta quajmë, të fuqisë gjermane në Prishtinë? Shenjë një gjë të tillë? Nuk e shoh. Përkundrazion e shoh të kundërtën. Në qoftë se zoti Eskobar është i butë në deklaratat e tij dhe thotë do të shkojmë drejt një marrëveshje e cila është e rëndësishme etj., dhe sot kemi administratën demokrate, mendon se me zgjedhjet e reja, në qoftë se fitojnë republikanët, kur dihet që republikanët janë teje të prerë në diplomaci dhe bëjnë një lloj diplomacie ndoshta pak më ndryshe se demokratët, a mendon se një lloj rikthimi i formatit Grenell, ku të thot take it or leave it, është gjë e mirë për Kosovën? Pa i tash formati take it or leave it është i mirë, ajo parë që kushtimisht quhet në pejorativ cowboy diplomacy. Pra, lloji diplomacisë Grenellit është gjë e mirë. Që nuk ka për hire, s'ke pas do vinë nga ai, së pak në kosovarët të Kosova. Sepse ka lupuar për ndarjet të Kosovës dhe shefi dhe jashtë. Në formatin e tyre, republikanët kanë format tjetër negociator. Navolit ne ky lloj tjetër formati. Po, është evidente që problemet janë ashtë të fella në Balkan. Këtë shkuptimet edhe mos besimi i paleve në Balkan është ashtë i fella, sa që asë një ekspert dhe genial, si puna Borrelli dhe ati Lajçakut, nuk mund t'i zgjidh, mendoj shkop,
nuk janë ekspert për Ballkanin. M'fal, nuk janë në punës të Bashkimit Evropian. Mos t'i ngatrojmë, nuk janë ekspert për Ballkanin, as Lajçaku, as Borrelli. Njëri është krye diplomat, tjetri është emisar special. Njohjes dhe mbamendjes historisë politike ndaj Ballkanit, jo në cilësimin e tyre për rolin që kanë ata në institucionet evropiane, por në idenë që po ta njohësh Ballkanin, po ta njohësh mentalitetin politik, koleg, që besoj që e njeh mjaft mirë, paramendoj ata në Evropë, edhe ata njohin, por besoj që distanca pe krijon do e këto të vetën dhe nevoja e oportunizmit edhe nevoja e tej burokratizimit të zyreve evropiane, jo gjermane dhe franceze, por evropiane në Bruxelles, po krijon një farë distance edhe mos kuptimi që në Ballkan forca dhe fuqia që qëndron mbrapa muskujve të një shteti të madh është ajo e cila mund çon proceset përpara. E jo, si themi, këto analizat by the book të diplomacisë botnore, ku ti implementon një farë institutional setup, apo një farë framework, një farë kornize institucionale, sepse kështu ka funksionuar copy-past gjithandej dhe tani do ta implementojmë në Ballkan. Kjo nuk bëhet dhe po shihet që s'mund bëhet. Prandaj duhet kalohet në një proces politik e që mund jetë edhe një diplomaci shuttle diplomacy apo një diplomaci bulldozer, e cila edhe do të vijë. Pra, në qoftë se vim të kjo lloj diplomacie dhe propozohet ndarja dhe shtyhet më tej ndarja, ju jeni dakord i bie me këtë lloj procesi. Pra, në qoftë se kjo lloj diplomacie bulldozer, unë di këtë, unë do të vesh këtë lloj kostumi, unë do të çoj në konferencë ndërkombëtare sepse ka ndryshuar arkitektura e sigurisë së Evropës. Unë do të bëj këtë lojgje, tani ti duhet bjesh dakord. Pra, ju mendoni se kjo është zgjidhja e duhur? Po, nuk besoj të ashtu është. Mendimi jem personal është që ne do të ta marrim me njohjen e Republikës Serbisë ndaj Kosovës pas që do të në këtë wishful thinking. Që së është pytje retorike, atër unë besoj që nuk vjen të pyetë a i pëlqen apo jo blerimit apo x analistit dhe ekspertit të çështjes ndarja apo jo. Sepse ai moment natyrisht që vije dhe mund vije, por nuk është gjithja më e mirë. Ndarjet etnike janë ndarje të përcaktuara për konflikt të ri dhe nuk mund të bëhet si ndarje, nuk janë të nevojshme konsideroj dhe Gjermania është posaçërisht kundër një solucioni të tillë. Shtetet e Bashkuara nuk e konsiderojnë ndarjen, e kanë deklaruar. Por ju i pap leftësuat pak më herët faktorin evropian që ka zë. Gjithsesi që besoj që në opcionin optimal, si pas mendimit të modest, në opcionin optimal, jo maksimal, Kosova duhet të gjej një modus mesatar në atë që mund të quhet një vetë regullim, vetë menagjim, e që disa kritik të ashpër do të quhen një autonomi substanciale për veriun e vetë dhe për komunitetin sërt. Dhe kjo vetëm për të stabilizuar që mos tjetë më asgjë. A mund tjetë edhe është fatkeqe kjo situatë, po, është faj kësaj qeverie që ka ardhë në këtu. A mendon, Zoti Gashi, bijem dakord në parim për shumë qka, a mendon se kjo do të rëzonte Kurtin? Në qastin që a i bije dakord për këtë që ju thatë, mendon se ati do t'i ulem kuotat me njëherë, mendon se do t'kemi fuqizim të LDK-s apo të PDK-s, mendon se kjo është frika që Kurtin letemi e mban natën zgjuar, sepse në sondaje bije me njëherë, vetë vendosja nuk është më parti qeverisëse, lista guxo rrezik varet së sa fuqi ka sot, dhe humbi. Ke di ku e keni parë, po ne kam parë një sondazh para dy dite, për shembull që është bërë në Prishtinë, nuk ka qenë publik, është bërë me kërkesë të partive politike të së është kjo në pushtet, dhe ka dalë enorme përkrahja për vetë vendosin. Do të nuk e di ku peshe fike. Fiton e vetme në zgjedhjet e radhës? Po. Vetëvendosja. Po, tash ne predikues këtu edhe Nostradamusa nuk kemi. Jemi vetëm analist, po nga opinioni publike. Sipas mendimit tuaj, se opinioni publike është çështje tjetër. Fiton e vetme pa koalicion? Mendoj që po. Sa përqind është më poshtë çka qen zgjedhjet e radhës apo ka shkuar më lart? Në qoftë se Zoti Kurti vazhdon me këtë tempo të mbajtjes një qëndrimi mjaft falimor si mas mendimit të principial, edhe se mund tjetë fatkeq apo mos qoja që kundi për shkaku forcisë dhe pa definimit të Bashkimit Evropian, atë që e folëm,
kjo mund ta çoj zotin Kurti shumë më lart se sa 51% që i tanishëm. Dhe do të ishte 51% që do të ishte mjaft i vogël krahasimisht me atë që do të fitonte. Dhe atë që kanë nxjerrin sondazhet tani. To matjet e opinionit publik dhe matjet e disponimit politik të përgjithshëm. Ndërsa përsa i përket pranimit apo jo tutje të asociacionit, kjo nuk besoj që do ndodhë, sepse zoti Kurti ka vërtetuar na pëlqej apo jo, u pajtuam apo jo, po po ta bëjmë një analizë të thjeshtë, zoti Kurti dhe kjo qeveri, po posa që zoti Kurti personalisht si figurë politike, ka treguar që është konsekuent në disa quajnë kokë fërci, mua me duket parimsi e ti politike, që nuk ndronë qëndrim për shkak kalkulimeve elektorale, pasi një gjithë të tjilë nuk du të bëjmë, dhe nuk e bën, sepse nuk është naiv, sepse e din, edhe ai, e din edhe tjerë të opinionin publik, që asnjëherë më parë në Kosovë, pra ashtu zotin Rugova, i cili Kurti e ka pranuar asociacionin, zoti Gashi, sepse duket sikur po bëjmë piruet, në 2013-ën ato të cilët i akuzoi se e formuan asociacionin me ligj dhe u dakordsuan në kuvend, në Bruxelles dhe në kuvend, me marveshjen e orit pika 6 apo 7 në mos gabohem, pika 7, Kurti ka pranuar asociacionin. Pra, dhe në parim ka folur, dakord, e tjere, tjere, pra, e ka pranuar. E ka thonë vetë menaxhim, nuk e se... Vetë menaxhim, e ka pranuar një gjë të tillë. Tani, se çfarë emri do t'i vëjmë, kjo është çështje tjetër, por e ka pranuar një gjë të tillë. Nuk është diskutabile atë pranohet asociacioni, është diskutabile si do të duket asociacioni. Dhe asociacioni i 2013-ës dhe parimet mbi asociacionit të 2015-ës, përveç se i ka rëcuar në tërsi gati se, zinese, nga 7 kapituj, nga 9 kapituj 7 i ka rëcuar që ka ta kushtetuse, nga 23 pika, 22 një kushtetuse në frym, këto nuk i ka rëcuar zoti Kurti, i ka rëcuar që ka ta kushtetuse e vendit. Dhe 2015-ës. Prandaj problemi është si të bëhet. Dhe bisedimet dhe këto probleme janë si të bëhet teknikisht, juridikisht, statuti apo baza ligjore. Jo atë të bëhet apo jo. E prandaj, në që se bëhet një asociacion pa kompetenca ekzekutive, brenda kurdizës, kuadrit ligjor, kushtetuz të Kosovët, e që këtë supozohet edhe shifet që Kurti do të bëjë, atër kjo nuk është ai asociacion politik i 2013-ës, 2015-ës, e që pejorativisht përpojnë a politikë. Po pse mos t'i japim benefitin Thaçit dhe Mustafës atëherë që temi që edhe ata ishim pro asociacionit, por me kushtin paqen me fuqi ekzekutive. Pse mos t'i japim të lloj benefiti? Do dhe t'i dërgoj tani apo t'i inkorporojmë zdi cila është mundësia teknike, po t'i shofësh vetë. Deklarimet e tanishme të zotit Mustafa dhe të zotit Thaçi, herë thonë aje kanë nënshkruar unë se kanë pranuar, herë zotit Thaçi thoshte... E një dhe gjithë që thotë Kurti sot, jam pro, por me kushte duhet ta themelojmë si soja po ndryshe. Republika Srpska, marësisht nga nevoja e votave. Pra, ju mendoni se zotit Thaçi donte, më falj, ju mendoni se zotit Thaçi ishte kunder integritetit teritorial të Kosovës dhe zotit Mustafa ishte kunder integritetit teritorial të Kosovës dhe zoti Haradinaj që vjen më pas si kryeministër është kunder sovranitetit dhe integritetit teritorial të Kosovës, mendoni se këto politikan janë kunder integritetit dhe pavarësisë Kosovës dhe vetëm zoti Kurti është ai i cili e do pavarësinë dhe integritetin teritorial? Në krahasim me këta të tretë, jo ashtu siç e ndërtuat narracionin ju, por në krahasim me këta të tretë, Kurti është ai më shumë ti dhe pa krahasimisht që e do, mbro, dhe këto e ka vërtetuar, ka qenë konsistent, përsa i përket sovranitetit dhe integritetit. Nga racioni jytë, zoti Haradinaj nuk hinë këto. Ndërsa për zotin tha që është e vërtetuar që ka luguar për ndarit Kosovës. është e vërtetuar, ka paguar kontrata ndaj zonës Qitaku, edhe ndaj ambasadorve tonë, për të luguar të vendimarsit edhe të influensuesit në përendim për të ndarë Kosovën, për shkëmbyer teritorin. Do të shikojmë mos plasim edhe për zotin Mustafa i cili kam pritur listën sërbe që është divizje para politike sërbe për ndërtu koalicionet të cilat pastaj ka ndalë fatëqia për Kosovën. Derim, do të qikojmë një insert për të parë reagimin e opozitës, një prej përfaqësuesve të opozitës sot. Inserti numër 2, lutem.
Ato që kemi thënë shumë mirë kryeministrit Kurti, ai tek sot e pas ka kuptuar. Më 27 shkurt në Bruxelles dhe 18 mars në orë kryeministri Kurti ka pranuar një marrëveshje dhe një aneks të zbatimit të saj, përmes së cilave ka hequr dorë nga njëja e ndërsjellë, ndërsa ka vendosur asociacioni dhe autonomi politike për serbët në qendër të dialogut. Në këtë situatë të qëndrimit refuzuesi pjesë e pranimit paraprak, kryeministri ka futur veten vet. Askush nuk e ka detyruar të pranoj marrëveshjen dhe aneksin e saj të zbatimit nëse ka qenë i bindur se ato janë të dëmshme. A kurtem nga komente, do thotë është interesante të shifet që personat që janë plotësisht delegitimuar përfaqësues partish politike që janë të vërtetuara që e kanë bërë mishmash ashtu procesin e dialogut nga teknikën e politikë dhe e kanë bërë objekt trajtese punët e brendshme të Kosovës dhe regullimin e brendshëm, tani qohën dhe moralizojnë për atë shka duhet të bërë. Jo, unë e kam fjallin për përmbajtjen dhe kuptimin e qëndrimit. Zoti Krasniqi është duke thënë që Kurti nuk e ka futur njohjen, Zoti Gashi, Zoti Krasniqi po thotë, Kurti në bisedimet që janë bërë për paktin Franco-Gjerman dhe për çka u ra dakord në Ohër, nuk e ka futur njohjen e ndërsjellë si një ndër pikat kryesore apo pika kryesore me të cilën të nisin diskutimet. Ndërkohë, pasi është rënë dakord për një kalendar dhe një aneks, shkon në diskutimet e Brukselit, thot kreu i PDK-s, dhe thot tani unë dua njohjen de facto. Ka të drejtë apo nuk ka të drejtë? Nuk ka të drejtë, sepse nga pika 1 në pikën 6 në marrëveshjen bazë dhe në aneksin për zbatimin e fazës e marrëveshjes bazë të arritur në Bruxelles, është njëja de facto. Është njëja de facto. Pika 1 është njëja de facto. Një, pika 1, pika 2, posaçërisht njëja simboleve kombëtare, shtetërore, domanore. Ajo është pika 2, pika 1, çfarë thot? Ose një sovraniteti. Më fal. Pika 1, pa komunitet të bashkuar. Pika 1, pika 1, më fal. Dakor pra. Zoti Krasniqi po sjell në vëmendje pikën 1. Çfarë thot pika 1? Misione diplomatike, zyreve misione diplomatike, këto me lagje. Çfarë thot prandaj, pika 1 e marrëveshjes së Ohrit që po sjell në vëmendje Zoti Krasniqi? Mund të themi çfarë duam, nuk është legjitim, është i pamoralshëm etj etj. Çfarë thot pika 1 e marrëveshjes së Ohrit? Jo, marrëveshja së Bruxellit duar, sepse Ohri është aneksi. Po. Marrëveshja pika parë marrëveshjes së Ohrit apo aneksit do të përgjeturi të krijohet më njëherë. Të miratohet marrëveshja për që palet kanë rënë dakord, pastaj? Ndërsa pika, në fakt pika 2, në kjo regullimi dy Gjermanive minus, si shquhet në zhargonin popullor, përcakton njohjen de facto apo implicite të institucioneve dhe të mosqenimit të kufirit. Shqip, lezoje, e shef, pika 2. Dhe kjo është të rëndësishme, që ka tani tash, pa moralizimi, që ka mund të thot ako të drejtë. Por në rasin e Kosovës është shumë rëndësishme, jo vetëm ta shikojmë çka po thot opozita, por shumë rëndësishme edhe ta shikojmë kush po thot, është një preashtim, i rom, ja që ekziston në Kosovë, sepse janë të stërprovuar këta përfaqësues të këtyre partive politike në stërkeqjen edhe keq menaxhimin posaçërisht të procesit zgjedhor. Dhe natyrisht që jo vetëm humbja besueshmërisë, sepse në politikë dhe besueshmëria kur je lider një partie politike është themelore, qendrore. Ndërsa Zoti Krasniqi dhe partia të cilën e përfaqëson pikërisht për shkak që ka pas mungesë besimi, ka shku kështu kaq shpellë në opozitë. Dakor, pra, po Zoti Krasniqi po thot ku është njohja de facto në ato pika për cilat ju jeni dakordsuar. Ku? Po kjo është hipokrizim të mëskleti nga Zoti Krasniqi sepse ai si shkencëtar politik që është dhe i kolegi imi në fakultet, sa këtë din po të alizonte edhe po të mostishte i qik hipokrit dhe i qik kalkulues politik për të pra është mostit, pika, por... është pika Ishinger që thot do marri modelin e dy Gjermanive. Atëherë, a është Kurti në këtë mes duke bërë në procesin e dialogut një lloj piruete, le të themi ku thot, edhe pse ekziston formula Ishinger për zgjidhjen e situatës ku palët nuk ndalojnë njëra tjetrën për antarësime në organizatat ndërkombëtare, unë dua të fus njohjen de facto, sepse këtë po të thotë Zoti Krasniqi. A të drejtë? Besoj sepse po e shikove me syrin. Jo, këtë është duke të thënë. Unë këtë kuptoj faktikisht.
Po shit, do t'i kur t'e ka pranuar, jo vetëm Ohrin, e ka pranuar edhe Brukseli. Po pra, po ta qështë edhe me syrin në kritik. E that sakt që është Brukseli, pastaj aneksi është Ohri. Formula Ishinger është... është optimale, sepse nuk mund të qosh në pikë të ditës të thuash nuk ekzistojnë marrëveshjet dhe nuk i respektojnë marrëveshjet e paraprake 2013-2015. Dhe ajo që po thot zoti Krasniqi është pse nuk e fute që në fillim njohjen e ndërsjellë, pse e hoqe? Prandaj, kthim në pyetje retorike, do të ishte zoti Krasniqi ja keni lexuar pikën 10 dhe pikën 6. Dhe në çështë keni lexuar shka keni kuptuar. Prapë me zotin Krasniqi. Po merre me qëndrimin. Zoti Gashi është pak, dëgjoj, opozita mund të ketë shumë probleme dhe ka shumë probleme edhe në Shqipëri. Opozita në Shqipëri nuk e di se ku e ka kokën sot. Ndërkohë që situata është, si thua, kemi një qeveri e cila sa më shumë vjen dhe fuqizon veten e saj dhe ka raste për shembull dhe për cënim të drejtave e të tjerë dhe të tjerë. Mos lejoj që një gjë e tillë të ndodhë në Kosovë. Mos lejoj që opozita të nëpërkëmbet, nëpërkëmbet edhe më shumë. Mos lejoj që opozita në Kosovë të quhet grusht, të quhet grusht i krimit. Mos dëshiroj që Kosova ta ketë fatin e opozitës, opozita kosovare ta ketë fatin e opozitës në shtetin në Shqipëri. Dhe nuk ja dëshiroj, edhe nuk besoj, nuk mendoj, nuk e ndaj mendimin të thellë që zoti Kurti është zoti Rama. Zoti Kurti nuk manipulon me opozitën. Zoti Kurti nuk është autokrat. Dhe zoti Kurti nuk ka asnjë tendencë. Po pra, po zoti Kurti e ka nxjerr zotin Rama, njeriu më demokratik në rajon. Ai edhe nuk bashkëpunon me kokë. Fal zotit Kurti, kemi zotin Rama që është njeriu më demokratik në rajon dhe është njeriu i cili paraqitet si personazhi në Krejt Ballkanin që është më mendjekthjellti dhe del kundër zotit Kurti për tensionet në veri, jep formula për asociacionin, paraqitet si një negociator i mirë me Aleksandar Vučićin, pra po na e portretizoni si më demokratin, po na e portretizoni si liderin e vetëm me cilin mund komunikohet në rajon. Urna, me zotin Vučić, apo? Po, shqip, sojnë, me sojnë, sojnë të të na komunikon. Dhe dhët, e thirë vla Vučićin, e thot, nuk i shkon takim Albinin. Dhe këtu kemi probleme. Dhe të është evidente që kemi si farë gjelozirash balkanike të bajraktarizmit të kaherë shumë të inateve të pashpjegushme nës liderve brenda trungut shqiptar. Është nësu, ka një farë segregacioni kulturor, është nësu Edi Rama të ketë politikan, lider politik nga Kosova të cilët edhe s'kanë qenë të artikuluar edhe s'kanë qenë mjaftë të ngritur të një kapital një are fort. Endri ka një koment lidhje me qëndrimin e zotit Krasniqi dhe me besoj edhe me qëndrimin tuaj. Tani nuk do i përmbajsha thelbit, domethënë asaj që ka thënë në ai Krasniqi, sepse ti futemi pastaj se çfarë ka bërë PDK-ja për Kosovën, është okay, ka problematikat e veta PDK-ja, po problematikat e veta. Po patjetër ka problematika, po ka dhe po pra po. Vetëm fitore opozitës edhe ardhjën e kryeve të vendosur. Mirë, në rregull. Në rregull. Jam duke thënë ta mbaroj deri në fund paragrafin. Edhe po thoya, vërtet ka problematikat e veta, po ka dhe meritat e veta. Domethënë Saçi, njëna është kryer kryesor legjendari i PDK-s, domethënë ka qenë në UÇK, ishin ata që bën Rambujen, ishin ata që në 2 sekonda, ta mbaroj, ishin ata cilët i dhanë pavarësi Kosovës, formua shtetin e Kosovës mirë keq, është ai shtet që funksionon tani me ato zgjedhje që janë. I dhanë pavarësi e saj në bën kornizën kushtetuese pa konaktisari që ka qenë në 2007-ën, për cilën vetëvendose ka qenë kundër, ashtu siç ka qenë kundër Rambujes. Dhe krijuan pastaj edhe FSK-n që është Forca e Sigurisë Kosovës, që gjitha këto, që gjithë po flas për gjithë ata që janë në UÇK, që opozita në përgjithësi. Dhe kanë problematikat, po patjetër, kanë problematikat e tyre, marrveshja e Brukselit që është për asociacionin, është shumë problematike. Dhe ato që unë shikoj problematike dhe në rrafshin e politikës brendshme është korrupsioni për cilën janë përfolur.
por njëkohësisht kanë dhe këto pjesën tjetër. Do të thënë ti nuk mund të shikosh vetëm këtë pjesën kështu, dhe pjesën tjetër do thua që shikosh se këta janë kështu. E kupton? Dhe jo, këtë e kisha thjesht për të thënë për parantezë që nuk është krimin organizuar, dhe korrupsionin, tenderomaninë. Po patjetër që e thash që është problematike. E thash që është problematike një gjë e tillë. E thash që është problematike. Po e thash dhe është shumë problematike, okay, është në problemin. Por kanë edhe këtë pjesën tjetër që kanë dhënë pavarësinë Kosovës dhe shtetit Kosovës. Dhe po ti futemi kësaj teorisë se çka ke bërë ti dhe çka kam bërë unë, nuk dalim asnjë kundër, sepse pastaj ata me plot gojë mund t'i thonë atij, ti ke qenë kundër Rambujes, ti ke qenë kundër kësaj dhe të ka vërtetuar kohë që ke qenë gabim dhe për Atisarin dhe për pjesën tjetër. Kështu që po futem në këtë teori, është nuk dalim asnjë kundër. Qëndrojmë tek ajo që është thelbi. Thelbi është që me marrëveshjen e Orit nuk është se ke njohje direkte. Njohja ishte indirekte e nënkuptuar nëpërmjet përmbajtjeve që arrin. Është de facto. Jo, nuk është de facto. Është indirekte, domethënë de facto është tjetër muhabet. Se ka shumë gjëra të tjera. Ajo simboli shtetënore nuk tani jo pavarësinë. Jo, de facto është de facto ajo, shiko, njohja de facto është njohja de facto. Pasadora Aknena unë formalisht. Njohja de facto, është çdo gjë. De facto mund të thotë edhe që tani Kosova është shteti i pavarur dhe nuk influencohet fare nga Serbia në kuptimin që politikën që bën e ka atje, dhe ata janë praktikisht e kanë jashtë kontrollit Kosovën atë pjesë, përveç pjesës që ndikojnë. Dhe de facto dhe de jure janë dy gjëra ndryshme. U po them që implikimi e ka me njohje indirekte. Ajo që u mora ti përsipër, mirë keq për mua ti interpretore, derisa Albin Kurti ka qenë dakord, unë nuk e kam probleme me Albin Kurtin e implementon marrëveshjen e Ohrit apo nuk implementon marrëveshjen e Ohrit, apo ti them Albin Kurtit që ti duhet të shkelësh ato që ka vendosur gjykata kushtetuese e Kosovës, si ka thënë që ajo lloj marrëveshje atje nuk kalon sepse bie kundërshtim. Në asnjë mënyrë duhet ta respektoj. Ajo që unë kam problematikën me të është që mos bëj këtë lojën sepse ky konsumim që duket për patriotizëm ose parimore të tjerë mund të jetë që të fitosh shumë pikë në politikën e brendshme, atë zgjedhjen Kosovë po e vërtetojnë, ai po e ecën dhe dalgadal po i nxjerr në zgrip partitë e tjera që janë të opozitës, me retorikën e tij që ka. Dhe jam shumë dakord për qëndrimin në politikën e brendshme, ti mund të tregosh i pa kompromitueshëm, domethënë ose i pa kompromis për korrupsionin apo këto të tjerat, shumë dakord, ama unë shikoj të veprat, ashtu edhe njëkohësisht në politikën e jashtme. Ti do flasësh me parimet, po njëkohësisht unë shikoj të veprat. Ajo që unë po them në këtë rast është ti në politikën e jashtme të duan aleat dhe ti nuk duhet të krijosh antagonizma me aleatët për sa kohë që ti nuk e ke zgjidhur problemin e njohjes nga Serbia. Dhe kjo zvaritje që Kosovën e kemi partner, Zotin Kurti e kemi partner, pa partner të vërtetë, por e kemi partner. Tani. Ala. Do thotë patjetër që percepcionin, ti mund ta quash dhe ta perceptosh, analizosh si antagonizëm, unë mund ta konsideroj si një partneritet të bazuar në, ta themi, kokëforci argumentesh apo kacafytje argumentash. Çka është mirë, çka nuk është mirë. Jo, unë më duket se e shpjegoj, kur tjetri del në një takim. Po patjetër. Do të më themi më pro amerikan, pro evropian, natyralisht, gjenuine, Zoti Kurti rrjedhimisht është më pro evropian, sepse është më demokratik, edhe është më shumë se çka ata, ta themi kështu. Dhe natyralisht që Zoti Kurti të vështirë, sepse siç thot një fjalë popullore, më keq më të mësuarin se më të dëshiruarin. Po, tani me politikanë të shantazhueshëm, të korruptuar. Unë po e vëj, çikor, më duket se... I ka marrë një Kurt, një Zoti Kurti, i cili nuk është i korruptuar, nuk është i shantazhueshëm, dhe është mjaft i argumentueshëm dhe artikulueshëm. Kush tha që është i kompromituar? Interesi nacional tonit. Më duket se... Më duket se interesi nacional. Më fal, mund të them diçka. Unë nuk thash që Kurti është i kompromituar, është i shantazhueshëm, është whatever çfarë. Unë thash, në drejtim të politikës jashtë, kur je në kërkim të aleatëve, nuk mund të bësh ato lloj veprime siç i bëri Kurti. Dhe ka për shembullin e
po themi, në shëmbullin e zgjedhjeve, në të cilin është ti e duke zvaritur një proces dhe tjerët ta shikojnë. Kishte edhe një deklaratë dje prap të BE-s, me cilën nuk u morëm ne, që ishte që thoshte deklarimi Kurti që vetëm ai kishte një plan, është i pasakt, që praktikisht BE-ja po i thotë që ti je duke gënyer. Apo jo, ishte një deklaratë dje e BE-s pikërisht për këtë çështje. Që do thotë, kur ti del për konsum patriotik, për politikën e brendshme, rrezikon që të bësh veprime të tilla në politikën e jashtme, të cilat pastaj nuk do të çojnë asgjë kundi. Dhe kjo është problematika që unë shikoj në veprimtarinë që pa i bën deri tani. Të dalë tjetri në tryezë dhe të thotë faji është i filanit, nuk është normale në diplomacinë ndërkombëtare. Asnjëherë nuk ka ndodhur. Nuk ka ndodhur Vučićin pari. Pa, tani doli në atje dhe presioni ishte mbi Vučićin kur ishte në Ohër, ishte presioni mbi Vučićin për atë marrëveshje. Me veprimet që bëri ti, presioni kaloi nga Vučići, kaloi tek Kurti. Dhe ky ishte gabimi që bëri në politikë. Të thotë Kurti apo? Gabimi që bëri me tensionimin. Shiko. Nuk kemi një padit si më dhe një reduktim atë absurdum. Jo, nuk është reduktim atë absurdum, sepse presioni që ishte në marrëveshjen e Ohrit, ishte presioni mbi Vučićin, sepse ishte ai personi i cili në momentin e fundit u largua. Pa dhe shumë shpjegime, ndërkohë që Kurti tha unë jam shumë dakord me këtë të Evropës dhe shumë mirë bëri që ata firmoste. Dhe ishte gati të firmoste të gjitha. Dhe presioni në atë pikë ishte mbi Vučićin. Dhe Vučići e vetëm loja që kishte Vučići ishte marrja e kohës, dhe marrja e kohës ai prandaj u tha serbëve në veri të Kosovës që mos merrin pjesë në zgjedhje. Ta shtynte. Se t'ja japim benefitin e dyshimit. Zotit Borrell, që pasi Zotit Borrell pas ka thënë që s'është i vetmi dokument, e Zotit Kurti pas ka gënjur, sepse pas ka thënë Zotit Borrell. Jo, a i tha, deklarata zyrtare, unë flasë për deklaratën zyrtare, që thotë, deklarata zyrtare ishte, ajo e Kurtit që kishte vetëm një draft, që vetëm a i soldi, nuk është sakt, është pasakt më sakt. Dhe kjo është... Endri, Berim, jemi limitet e kohës, edhe unë desha t'ju falenderoj shumë, spari zotin Gashi, ishte kënaqësi që t'kisha në studio, si gjithmonë zotin Gashi. Endri, edhe t'ju falenderoj që t'kisha në studio, Sebastian falenderoj që t'kisha në studio. Shumë falenderit për do doja ta mbyllja, na duhet mendje kthjelltësi, na duhet gjithashtu edhe le themi ideja e shqiptarizmës, në duhet dhe nacionalizëm për të vajtur përpara dhe për t'i dhënë zgjidhje këtij udhkryqi që ndodhemi. Gjeopolitika ka ndryshuar me luftën në Ukrainë. Shqipëria në 28.000 kilometra katror është e vogël për t'i bërë ballë këtyre presioneve gjeopolitike. Kosova edhe më e vogël dhe shqiptarët e Maqedonisë aq më pak. Bashk jemi më të fortë. Prandaj bashkimi kombëtar është ideja mbi të cilën ne duhet të mëtojmë. Dhe ideja e kombit është ajo e cila ne duhet të realizojmë. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, ju faleminderit për vëmendjen. Kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur për ju. Bashk shikohemi në emisionin e radhës.